Egla dhe Roza kanë pasur sot një përplasje të fortë me ofendime dhe gjykime personale, të cilat kanë lënduar aktoren, e lodhur nga bullizmi i saj. Roza i drejtohet Eglës se nuk mund të thotë për vajzat se janë kamion me eshtra, teksa e pyeti nëse ka fëmijë për të kuptuar se sa të rënda janë fjalët që thotë. Kjo pyetje ka përlodhur Eglën, e cila një bisedë me Barin dhe Sarën në Obor, u shpreh se ajo nuk e kupton se sa është përpjekur të ketë një fëmijë. Dyshja e kanë qëndruar pranë, mirëpo ky afrimitet nuk i ka pëlqyer Rozës, e cila në dhomën e gjumit i është drejtuar Barit se i vjen mirë që Egla është prekur, pasi fjalët që ajo thotë janë shumë të rënda. Egla ka shpërthyer në lodh teksa ndodhi në Obor bashkë me Sarën dhe Bardin, ku tregoi për një debat që kishte pasur më herët me Rozën. Egla u shpreh se Roza i ka thënë diçka të tmeshme lidhur me një koment që i kishte bërë për fëmijën. Dje Roza më ka thënë një gjë të tmeshme se më lëndoi shumë. Nuk preke me Rozën, por preke me gjithë gjën. Është shumë plerë, e paftë Zoti. Zoti e paftë. Doja nxjerr ekzistencën këtu brenda. Doja qis prej hundësh. Ku e di ajo se sa janë përpjekur unë të kem një fëmijë, dëgjoj të thotë Egla. Gjithashtu mes Eglës dhe Ilnisës ka patur një tjetër debat të nxehtë. Ilnisa është përballur me disa prej banorëve ku këta të fundit e kanë pyetur se çfarë mendimi ka ajo lidhur me gjestin e bërë mbrëmjen e djeshme, pasi Ilnisa nuk pati asnjë reagim për këtë gjë.